Shteti nuk mund të ketë monopol solidaritetin dhe prandaj hapat e parë që ndërmorëm kur erdhëm në qeveri ishte disiplinimi skemave publike. Këtë mesazh dha Ministri Mirëqënies Sociale Erion Veliaj, ndërsa inaguroi punën e parë të Aleancës Civile Drejt Integritetit, një organizatë jo fitimprurëse, e krijuar nga filantropistja Keti Bazhdari në bashkëpunim me Ministrin. Vetëm qarkun e Shkodrës janë 11.000 familje me ndihmë ekonomike. Shumëzuar për 4-5 antar, janë rreth 40, ndoshta 50.000 vetë që jetojnë vetëm nga ndihma ekonomike. Kështu që nëse dikush ka dilemën nga t'ia filloj, mjafton t'ju japim listën atyre që janë me ndihmë ekonomike dhe keni 50.000 rrugë, rrugica nga mund t'ia fillojmë, me qenë pak më bujar dhe pak më solidar. Se ne duhet t'japim sepse kemi ç'a t'japim. Unë mendoj se varfëria nuk është produkt i thjesht pamundësisë ekonomike, është produkt i pamundësisë kulturore. Të ndihmojnë që dalim nga një ndërçarqet më të varfra në Shqipëri. Aleanca Civile Drejt Integritetit, iniciativën e parë ka krijimin e një ndihme ekonomike mujore për afro 140 familjet më në nevojë të veriut dhe krahinave për rreth. Kjo në formën e një asistence mujore dhe që do të koordinohet përmes politikave edhe me Ministrinë e Linjes.